Mirë se u gjeta nga sofra shqiptare. Sot, pasi që është weekend, kam vendosur që me ju të ndoj një recetë, një fërgese të shpejtë, do përgatis fërgese verore me domate, sugjuk vezë dhe spec. Besoj se kam ju pëlqy receta kur ta shihni video në vazhdim. Filloj me përgatitjen e fërgesës, këtu kam 3 domate të cilave ju kam largu lëvorën, një qep të vogël, një spec qili dhe pak sugjok. Do i coptoj të gjitha në copsa të njëta. Në fillim do e coptoj speci në copsa shumë të njëta. Tash qepën do e coptoj. Tash domatët në 4 ore. Coptojmë dhe sugjukun në fetat holla. Pasi kemi të coptu gjithë perimet, atëherë marim një tigan dhe hedhim vaj. Dhe i zinxjarrim dhe nxehim temperaturë mesatare vajin. Vaji ka fillu që të nxehet, e hedhim sugjukun dhe e fërgojmë pak nga të dy anët. E kam skuqur mirë nga të dy anët, atëherë do e largoj nga zjarri. Kështu e hedhim në një enë. Kemi largu vë sugjukun nga zjarri, atëherë do e hedhim qepën e coptuar, të cilën do e fërgoj mirë. Një kosis do e hedhim vë specin e coptuar, të fërgojmë bifon për 5-6 minuta, të duke i përzirë vazhdimisht, ulim pak temperaturën. Specat dhe qeft kanë fillu që të fërgohen të marri një ngjyrë më kafe, atëherë dhe ja hedhim domatët e coptuara. Ktoj një lukë gjelle jo të mbushur plot me kryp. I përzim, ulim temperaturën në stoltës dhe maksimalës dhe i lajmë kështu që të zihen rreth 15 minuta. Gjeti sa domatët fillojnë që të zbuten. Falni për zërin. Nuk i përzirë kështu her pas here. Rreth 15 minuta kemi fërgu kështu në temperaturë mes toltës dhe të mesmës. Atëherë kësoj fërgese dhe ja hedhin 2 ose 3 vezë, mirë por në fillim e rrisim pak temperaturën në maksimale. 2 ose 3 vezë nga dëshira juaj në varët. Është një fërgese letë e cila përgatitet shpejt, sidomos tash verës është shumë e shishme. Vendosim sugjukun e fërguar sipër. Kemi vendosë dhe sugjukun sipër. Atëherë i hedhim pak kashkavall.
Kashkavalli është shumë mirë të jesh kashkavall qumështi. Fikim zjarrin dhe kështu i lajmë dikon për 5 minuta në zjarë të nxehtë. I mbuloj. Përgesa tash është gati. Ka dalë shumë e mirë, ka një aromë jashtëzakonisht mirë. Besoj si u ka pëlqyer mënyra se si unë përgatis këtë përgesë, miru takosh me për recetat tjera.